Era atyre, përshëndetje gjithë dhe ky është komunikimi i fundit për para se ty i qikë të sala dhe dermo live për të futur i qikat e topin më të embargo që të pësoha me qikë që të bëmë do gjatë që të bëmë që sexy. Mirë, vibon një vu, me qimi halë kjo, atë të bëjmë më letë se këte që të adini këte. Kjo është për a, që. Qiko, salën e dermo live gati? Gati. Atyre, dikim të adhen të topin të embargo, do pësoha me qiko? Gati. Ciao. Puç, puç. Këtu me doktor Gianmarco, i cili bëri me sukses futjen e balonit në barë në stomakun tim. Shpresoj të dobësohen, po së dobësohen dhe ta morin trajner të kontares. Facciamo le allenatore della squadra nazionale di Italia. Dopo di questo. Dopo di questo. Grazie Gianmarco. Grazie.